Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i hoqi mandatin Fredi Belerit si kryebashkiak i Himarës duke i hapur kështu rrugë zgjedhjeve të reja atje. Beleri pritet ta ankimojë vendimin në kas, por kryeministria ka kërkuar nga presidenti Begaj të shpallë me njëherë datën e zgjedhjeve. Dyjavkohë ish dashur gjykatës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar për të marrë vendimin për caktimin e masave të sigurisë në lidhje me dosjen Saspak. Report TV ka lexuar vendimin e gjyqtares Rudina Palloi, e cila ka pranuar 7 masa sigurie nga 8 kërkuara. Spak kërkoi 5 në arrest me burg, ndërsa GJK vendosi 3, 4 akuza ndaj ish ministrit Beqaj. Nga sot të gjithë qytetarët mund të kalojnë në tunelin e Llogaras për të shkuar në Bregdetin e Jugut, i cili shkurton kohën nga Vlora në Palas në vetëm 7 minuta. Për kryeministrin, kjo është një vepër historike që zhvillon të gjithë Bregdetin e Jugut. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kërkon 4.6 miliard lek buxhet shtesë për organizimin e zgjedhjeve të 2025-s nga 20 milionë euro që qeveria ka planifikuar. Votimi elektronik do të shtrihet në 8 bashki kryesore të vendit, ndërsa kërkesa është dorëzuar në Ministrinë e Financave për shtimin e pajisjeve dhe shpërblimin e punonjësve. Me mira venda se të huaj po kalojnë pushimet në plazhin e Velipojës, ndërsa trendi është në rritje, thonë operatorët turistik, referuar rezervimeve në hotele dhe çmimeve që nuk kanë ndryshuar nga vitet e kaluara. Pas emërimit zyrtarisht nga Breti Karl si kryeministër i vendit, Starmer ju drejtua kombit në fjalimin e tij të parë kombëtar. Laburisti që mori fitore historike tha se qeveria ime do t'ju shpërblej, Britania është e para, partia e dyta. UEFA ka dënuar me kusht Bellingham duke mos e penalizuar për ndeshjen çerekfinalet Europianit kundër Zvicrës për gjestin e turpshëm në ndeshjen me Slovakinë, nëse përsëritet gjesti, ai pezullohet me një ndeshje dhe paguhen 30.000 euro gjobë.